La sera. Ci prepara. Mirëmbrëma të gjithëve, mirë se keni ardhur, unë jam Sara Merko. Sot është një ditë e veçantë për të gjithë ne. Jemi mbledhur sërish në vendin e të parëve tanë, aty ku kujtimet e fëmijërisë, zëri i gjyshërve dhe historia e familjeve tona jetojnë ende mes këtyre gurve. Këtë vit shënojmë me krenari vitin e 5 të festës së Gur Këlqyrës. 5 vite që takohemi, festojmë dhe rikthehemi pranë rrymëve tona për të mos harruar kurrë nga vim. Kjo festë është bërë një ujë që bashkon brezat dhe mban gjallë dashurinë për vendlindjen. Për shumë prej nesh, Gur Këlqyra nuk është thjesht një vend. Është vendi ku kanë jetuar gjyshrit tanë, ku kanë lindur prindrit tanë dhe ku ruhen kujtimet më të bukura të familjeve tona. Edhe kur jeta na çon larg vendlindjes dhe tokës nën, zemra gjen gjithmonë rrugën për të kthyer këtu. Dua të shpreh mirënjohjen më të sinqertë për organizatorët e kësaj feste, që për 5 vite me radhë kanë punuar me përkushtim për ta mbajtur gjallë këtë traditë. Faleminderit gjithashtu çdo kontribuesi që me zemër dhe dashuri për vendlindjen ndihmoi që kjo festë dhe takim të bëhet. Një falënderim të veçantë dua t'u drejtoj dhe miqve tanë të ardhur nga fshatra e zona tjera. Prania juaj na nderon dhe na gëzon. Në të njëjtën kohë, do t'ju lutesh me mirëkuptim të respektoni një traditë e takim brezash të Gur Këlqyr e vjetër. Le t'ja lëm vallen atyre që sot janë kthyer për të takuar vendlindjen e tyre, për të kujtuar fëmijërinë, të afërmit dhe vitet e kaluara këtu. Kjo është një nga ato tradita të vogla që e bëjnë këtë festë kaq të veçantë. Ju falenderoj të gjithëve që jeni sot këtu. Uroj që kjo festë të na gjejë çdo vit më të bashkuar, më krenar për vendin tona dhe më të dashur me njëri tjetrin. Gëzuar festën e Gur Këlqyrës. Shpresojmë t'ja kalojmë sa më mirë me njëri tjetrin dhe të çmallemi me njëri tjetrin. Faleminderit. Përshëndetje të gjithëve, doja që të gjithë fëmijët të hapin vendin për të kërcyer dhe të lirojnë vendin. Prandaj mund të zhvendoseni në tavolina që janë vendosur ndan nga krauktin nga shmatan dhe t'ja kalojmë sa më bukur. Ftoj të gjithë burrat e fshatit me gra, me nipër, me mbesa, të fillojnë dhe të çelin hapjen e festës së Gur Këlqyr e vjetër. Mbar edhe t'ja kalojmë sa më bukur. Unë se do përcej. Po, ja të fillojnë sazet ata. Hajde bura, qonë. Oromi. Mirëmbrëma të gjithëve. Mirë se keni ardhur. Uroj të kalojmë sa më bukur sot dhe kështu veçi për erë. Ani vazhdojmë programin siç të vonë. Hajde visi.
Shkreja,